هي جنة طاب وطاب نعيمها. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، الله استندروار ندد واجدوين me mësimin e jetës Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam. Është khutbja e katër më radh që flasmi për jetën e pejgamberit alaihi salatu wassalam në periudhën mekase, ku ai ishte në Mekkë. Allah e zotë ndëruar, flasmi për jetën e pejgamberit alaihi salatu wassalam, që dobit dhe mësimet, rregullat dhe dispozita të nxjerrni për jetës së pejgamberit alaihi salatu wassalam. Jo vetëm të mësojmë prej lindje të rinvdekje, ashtu si na është bos zakon në tërë botën, me knu me vludin, dita me vludit, java me vludit, çka përfituam për jetës së pejgamberit alaihi salatu wassalam. Edhe pse tërë atë me vlud që lexohet shumë një pjesë të jetës së Rasulullahit nuk tregohet në atë mevlut. Dëgjoni vëllezër dhe keni dëgjuar, atë sekët në mevlut, sa luftra ka marrë pjesë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sa luftra që kanë marrë pjesë pejgamberi, që s'ka marrë pjesë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, vëllezër, janë me qindra, me dhjetra, dhe nuk cekët as pak. Do të thotë është humbë një pjesë e jetës së Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam. Derisa këtë vit është bo java me vludit, e çuditshme që është bo burra dhe gra në disa troje të këci e të bo muzik për festojnë ditën e lindjes e Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam. Allah e zëtë ndërruar, jeta për nga merit alaihi salatu wasallam është që na mësën që ne umetin tonë si të ndërtojmë. Nëse njeri u mërë të ndërtojnë një ndërtes, Allah e zërë, por mësë pari mërë dhe e qonë një institut adhle, aja vlen ajo ndërtes në atë dhe dhe në atë tokë mund ndërtu apo jo. Pas studimeve që bën dhe analizat, të vjen rezultati se qëfar hekuri, qëfar betoni, qëfar temeli duhet me vunë atë ndërtes. Çdo biznismen e bën e merë këtë hap. Hapin e ditë që e merë dhe shikon sa para do t'investon në to. Hapi tret me kanë me cilët ortak dhe të hije në këtë biznis. A javlen, as javlen. Edhe ajo e funta pasojat problemet gjatë ndërtimi që ka mujnë mindohë. Ndërpritët leja, dështon në ortaki, ndodhë një një problem vdekja, problem ankesa e kojshive. Gjdo në biznismen kur hinë në biznis, merë e bënë këtë studim. A shkon, me kanë do të punonë, sa do t'investon, reziku investimit, edhe pengesat gjatë biznisit. Lazat, umeti islam, ndërtimi shoqëris islame, i përngan një ndërteset të madhe. I përngan një ndërtes të madhe. Për këtë arsie, ne flasmi për jetën e Rasulullah sallallahu aleyhi wasallam. Pse për nga mirë i Allahut, e urdhroj filonin dhe filonin e jo filonin. Se pejgamberi Allahut vendosi në këtë rast kështu e jo të kundër të çka menduan sahabët radiallahu anhum. Përse mendohet këto? Ne këtë duam të studiojmë. Ne këtë duhet të kuptojmë. Përse pejgamberi alaihi salatu wasalam e
pas shpalljes Ebu Bekri radiallahu anhu. Pse mbash Ebu Bekri? Pse ja shpallosi frigën dhe halin Khatijës grosë ti? Pse e thiri Zejd ibn Harith pas që e thiri Ebu Bekri Khatijën e thiri Zejdin Allah zër të ndërshëm? Pse Ali bin Ebi Talib? Pse nuk i thiri bura tjerë që ishe në Mekke, por i zgjodhi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këto persona? Përse pejgamberi Allahut i urdhëron sahabët të shkojnë në Habeshe në Etiopi, nuk i urdhëron të shkojnë në Sham dhe në Egjipt apo në Yemen? Pse atje? Pse pejgamberi Allahut zgjodhi Musab ibn Umairin që të shkon në Davet në Medine, nuk e zgjodhi Ebu Bekrin, Omerin dhe Osmanin? Përse? Nuk është vëllazër që të lexojmë jetën e pejgamberit të Allahut si jetë edhe mbaron, si tregim, si rrofim. Jo, kudo ka urtësi o vëllazër të nderuar. Nëse ne ju përgjigjemi me këtyre pyetjeve, edhe gjatë këtyre ligjëratave, inshallah do t'ju përgjigjemi gradualisht. Se kjo është mësim prej këtuit, nëse kuptojmë, ne i nxjerrni rregullat, dispozitat, parimet, dhe kështu fillon ndërtimi i shoqërisë islame. Neve na kanë bërë Allah zë të ndërshëm faktor të jashëm dhe ato për rrëth që të vetëm si andër të jetojmë, vetëm si rrëfim të rrëfejmë, vetëm si këndim të këndojmë. Jo, Allah zë të ndërshëm. Rasisht nuk është asë një send në jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse ne shkojmë pas hapëve të pejgamberit Allahut dhe studiojmë ashtu si duhet dhe i kuptojmë urtësit, do të bëhemi ummet i fuqishëm, shoqëri e çuditshme, ashtu si kanë të parët tonë. Vëllezër të nderuar, ngjarja e zbritjes së wahjit, shpalljes, është shumë e rëndësishme në jetën tonë. Se wahji, shpallje që ka ardhë, Vëllezër të ndashëm, si dini islam, si menheq, regull, sistem, është prej atë dit kur i erdh mesajë i Rasulullah sallallahu alaihi wasallam prej melaqës më të ndërshme, Gjibrilit alaihi salatu wasallam, njeriut më të ndërshëm në sipërfaqen e tokës, Muhamedit alaihi salatu wasallam, fjala më e ndërshme është Kur'ani, erdhë Allah zër të ndërshëm që të vjen një sistem në tër rruzin të kësor. Ki Gjibril, kjo meloqe madhe, vjen me një fjalë prej anës të Allahut, ai që është Kur'ani, që t'ju vjen njerëzimit një sistem të jetës, fillojnë pikat në jetë, se si duhet të jetoje një njeri në sipërfaqen e tokës. Lëzër, wahji, shpallja, është ndërë për birin Ademi. Allah subhanahu wa ta'ala, me këtë wahj, me këtë Kur'an, neve në kanë ndëruar. Në kanë ndëruar, Allah zër. Allah subhanahu wa ta'ala thotë në Kur'an, وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَا. Në të vërtet, ne e kemi ndëruar bit Ademit alaihi salatu wa salam. Të kanë ndëruar Allahu kur të dërgoj për nga mërë. Të kanë ndëruar Allahu që të zbriti Kur'anin. Të kanë ndëruar Allahu që ti të ka bo një sistem të jetës se si duhet të jetoj shti. Ne cekëm një gjeratët më herët se si kanë jetuar ato më herët, rëmakët e të tjerët. E pam Allah së të ndërshëm qatë padritësie është pam. Përket, wahji ka një rëndësi të madhe. Allah subhanahu wa ta'ala me zbritjen e wahjit e ka ndërru birin Ademit. Por për fat të keq, njeriu nuk e di vlerën si njeri. Njeriu nuk e di vlerën vetës si njeri. Haron. Haron që ta kujton krijuesin e ti, Allah subhanahu wa ta'ala. Prej gjërave të bëdhoni Allah së të ndëshëm që ndëroj Allah subhanahu wa ta'ala njeriu me wahjin,
ashtëse me këtë shpalje, është ardhë udhëzimi. Të udhëzojë njerëzit në rrugën e drejtë të mbarë. Wahji është Allahs të ndërshëm një mesazh që vjen prej anës të Allahun subhanahu wa ta'ala, pejgamberit alayhi salatu wa salam, dhe ai na ka përcjell neve se bëne këtë, mos e bën këtë. Do të thot, ndalesa dhe urdhresa, Allahu subhanahu wa ta'ala kur të urdhëron diçka, dije se është khair për bitë Ademit. Kur ndalon diçka, dije se është dëm për bitë Ademit. Nuk është rastisht, nuk janë rastisht urdhresat dhe ndalesat Allahs të ndëruar. Wahji është një katalog, është një sistem që ti të ban të jetosh i lumtur. Nuk të ban që ti, si shvojnë të tjera që duan të sërmojnë islamin, e ban njeriun të lidhë, e ban njeriun që zguzon me dalë prej atyre parimeve. Kja është që ti të mëson se si duhet të jetojsh. Wahji, shpalja është begati dhe mëshirë që ka arë prej anës të Allahun subhanahu wa ta'ala. Wahji është që të ban të jesh i lumtur në dunjë dhe në ahiret. A njeri i cilje pason këtë wahji, këtë shpalje, këtë Kur'an, pason sunetin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, ai do të jetë i lumtur në dunjë dhe në ahiret. Por nëse ai është që kundërshton sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasalam, kundërshton parimet e Kur'anit, ai njeri do të jetë i mjeruar në dunjë dhe në ahiret. Allah subhanahu wa ta'ala thot në Kur'an: "Faman ittaba hudaya fala yadhillu wala yashqa." Kush pason udhëzimin, urdhrat e Allahut subhanahu wa ta'ala, ki njeri as që do të humbje, as që do të jetë i mirë, as që do të jetë i pikllum në këtë dunja. Allahu vazhdon dhe thot: "Wa man 'arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati 'ama." Dhe kush ja thën kësaj shpallje shpinën, ai do të jetë të të ketë një jetë të mjeruar. Dhe dytën e kiametit do të ringjallët i verbë. Allahu vazhdo në thotë, si njeriu, kur e din që e ka pas një cilësi, edhe pas ta i humbët ajo cilësi, ai tenton të hullumton të gjeje, prej ka, si ndodhi, pse më humbi kjo cilësi? Se e ka pas, e ka poseduar, kur të humbish diska prej dikuaj, kërkoj e kosh defekti, ka ndodh diska me ti. Kale Rabbi lima hasherteni ama, wa kat kuntu basira, ja Rab, o Zotim, përse jam rinjall i verbër, kurse unë kam pas sy në dytët e dunjas, kam pas. Allah ja këthën dhe thotë, këdha kale, këdhali, këtët kë ajatuna, fënesi të ha, këdha wa këdhali, këllë jo më të nësa. Ti të kanë ardhë argumentet tona. Ti të kanë ardhë argumentet tona, fjallë të Allah. Fënesi të ha, ti i ke harru, i ke qitë pas shmina. Wa këdhali, këllë jo më të nësa. Kështu sot ti të harrohësh. Do të thotë, të ka ardhë Kur'ani, ti se të dëgju. Të ka ardhë hadithi për nga meri sallallahu alaihi wasallam, s'ke dash me pasu. E kjo është haresa që ti e bën haresën libri së Allahut. Fejës të Allahut subhanahu wa ta'ala. E atër ti harosh në dytën e kiametit. Allah i nërë. Allah e zërë. Hadithin se i Bukhari që ka arë në trasmetim, që thot, kush i nështrohët për nga merit Allahut, kush respekton për nga merin Allahut, e ka respektuar Allahum. Kush i thën urdhrat e për nga merit Allahut, ka thi urdhrat e Allahut. Kurse në hadith tjetër që ka arë në transmitimin në Imam Ahmedit, thot, kush pason atë dhe të hinë gjennetin Allahut, kush nuk e pason, aj dhe të dënohet me një dënim të dhimshëm. Lezër, kjo është dini Allahut subhanahu wa ta'ala. Në nëse pasojnë, wahjin, shpaljen, atëherë ne dhe të jemi të lundur në dunjo dhe në akhire. Se tër jetë e për nga merit Allahut nuk është rasisht, o lezër. Çdo vepër që ka bëu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është mes anës së wahjit të shpalljes.
الله سبحانه وتعالى فطن سورة النجم وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى أي نفول برعمان دس محمد صلى الله عليه وسلم Por këti është një vahj, një shpalli që i vjen prej anës të Allahut, subhanahu wa ta'ala. Farzat janë shpallje, vahj, prej anës të Allahut. Na file janë vahj, shpallje prej anës të Allahut. Por për nga meri Allahut nga ka tregu që kjo është farz, kjo është na file. Kjo është preferuar, kjo është ndaluar. Kjo është prej anës që nga ka spjeguje për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Allah zërë të ndaruar, vahj, është një begati prej begative të mdoja që ne ka quar Allahun neve mes anës e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Nëse ne e pasojmë, kjo do të jetë në favorin e shoqërisë, në favorin individual, në favorin e çdo kujt, nëse ne hecimi pas rregullave të dinit të Allahut subhanahu wa ta'ala. Lezër, Allahu subhanahu wa ta'ala Me jetën e pejgamberit alayhi salatu wasalam në japsim. Prej mësimeve është që përfitojmë vëllazër dhe shohemi se pejgamberi i Allahut ai ka ardhur wahji pa prit apo i ka ardhur Allahu ka çuar disa shenja para se më ardhë wahji. Dhe shohim pjesën e dytë të hutbës, çfarë shenja i çoi Allahu pejgamberit alayhi salatu wasalam që ta përgaditje zemrën e pejgamberit alayhi salatu wasalam, që të jetë i përgaditur, i edukuar pejgamberi Allahut për me pranuar këtë punë të madhe, këtë wahji, këtë shpallje që vjen prej anës të Allahut me Xhibrilin të ndershëm, të njeriu i ndershëm, lutemi Allah subhanahu wa taala që Allahu të na bën të përfitojmë prej jetës së pejgamberit alayhi salatu wasalam. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد Allah së të ndaruar, Allah subhanu wa ta'ala i qojke Muhammedi sallallahu alaihi wasallam disa shenja. Para se mjarë dhuahji, para se mjarë shpadhja. Pre shenja për ishte, për nga meri sallallahu alaihi wasallam shifke andrat të vërteta. Sallallahu alaihi wasallam. Pre shenja për Allah së të ndarshëm ishte, para se mjarë shpadhja kjo. Ishte Allah së të ndarshëm që një gur i ipke selam për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Hadith jo në sahih muslim. Thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, unë e di një gur në Mekka, ai thot ishte më jipke selam mua para se më marrë shpallja. Edhe unë e di tash cili gur është. Para mendoj një vëllezër të ndeshëm. Pa i ardhë wahji shpallja, kalon për nga meri sallallahu alaihi wasallam, guri Allahut i ngurt e përshëndet Rasulullahin sallallahu alaihi wasallam. Thot e di tash cili gur sallallahu alaihi wasallam. Tre, ishte Allah së të ndeshëm që ka ardhë hadithin sahih muslim, dhe Ibn Hibani, Ibn Hibani dhe të Ahmed Ibn Hanbeli që thot që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ardhur Xhibrili, ja ka çuar gjoksin, ja ka nxerr zemrën, ja ka pastruar zemrën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me një tas prej altani, prej arrit dhe me ujë zemzemi. Ja ka lojt prej hisës të shejtanit, mos ketë hisë shejtani zemrën e Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Do thot kjo është kanë para vahjit të Allahut. Është kanë para vahjit të kanë pa njerëzit. O friksu halimja kër e ka poka. Lazar, kjo të rëgon fuqina Allahut. Vjen Gjibrili e bon operacion Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Thot e nesi rëti Allah në hum, ja kam po shenja të operacionit për nga merit alaihi sallatu wasallam. Kjo në shkan që ti thot, o Muhammed, ondra e vërtejet, gurit për shëndjet, zemra për të qahat, dhe gjokë, për gjokësit zemra, lahët, pastrohët, ti nuk jesi gjithë njerëzit, me ti do të ndodhje të qka. Ti nuk jesi gjithë njerëzit. Gjithë këto ndodhjit të vlasër të ndërshëm, ndodhjit me pejgamberin alayhi salatu wasalam, para shpalljes. Pse? Gjithë kja ashtë që me eduku pejgamberin alayhi salatu wasalam. Me përgatit zemrën e pejgamberit alayhi salatu wasalam, për një çështje më vështore, që do të jetë tërë në dytën e kiametit.
Kjo ndodhë, Allah e së të ndërshëm, e para që pengamerin Allahut e përgatit. E dita ashtë që njerëzit në Mekka e shikojnë me këtë njeri, po qutitën me këtë njeri. Jo Mekka, po tërë gadishulli arabik, se që ka të ndodhë. E treta ashtë kjo mësim për gjithë njerëzit, jo ashtë gadishulli të arabik. Së është një qështje gajbi, është një qështje fshetë, është një qështje që ka të lidhje me besim me iman, nëse të konë del për i dinit Allahut, qështje besimit nuk o pak e shumë. Kjo gjithë është Allah së të ndarëshëm që përgaditët Muhammedi sallallahu alaihi wasallam për një qështje të madhe. Pastaj Allah së të ndarëshëm u vetmue u ju dashuru Rasulullahit vetmija. Dilke në garën Hira, në shpelën Hira, atjerike. U kujtovke, si me adhru këtë Allah të manë, si me nështru këtë Zotit të manë, se në Mekke adhruojshin, po i bëshin shirkë Allahun. Thëshin këto idhut, këto puta, janë që në dërmecona me të të Zotit. Allah subhanu wa ta'ala në tregonë, kur anë thotë, wala in se eltahum man khalaka samawati wal ard, le e kulun Allah. Nëse i pyet që ato mushrikat, kush e ka kriju tokën dhe qiellin, ato të shenjë Allahi. Por kjo është, e kjo ato që e bëshin, nuk ishte në rregull, dhe shifke Muhamedi sallallahu alajhi wasallam që nuk është në rregull. U vetmovke dhe u kujtovke si me adhuru tamam çish duhet Allahun subhanahu wa taala, krijuesin e tërë njerëzimit, krijuesin e gjithë këtij kozmosit Allah azza të ndershëm. Pastaj Allah subhanahu wa ta'ala na tregon surat duha shumica e gjemati e dina, thot, o vajgjede ke dalen fe heda. Ne ti të gjetëm o Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem të paditur, dhe Allah të orientoj, të drejtoj. Do të thot, ti nuk e ditë se si me adhuru Allah subhanahu wa ta'ala, për ne të kemi mësuar me ardhjen e wahi shpaljes, ne të mësuam ti se si duhet të adhurosh Allahun subhanahu wa ta'ala. Këto ishin o Allah të ndërshëm hapat e parë për me përgatit pejgamberin alayhi salatu wa salam për pranimin e wahjit që dhe t'i vjen nga ona Allahut subhanahu wa ta'ala. Ondra vërtet, përshëndetja e gurit, qarja e gjoksit, pastrimi zamras dhe vetmija pejgamberit alayhi salatu wa salam. Urtësia Allah subhanahu wa ta'ala, pse 40 vite? Lazar, pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, 63 vite ka jetu. 23 vite wahi shpaldje. Gjithë kjo dispozit, kjo regull, është bom brenda 23 viteve. Kjo është një urtësi prej urtësive të mdoja. Ne dojna me eduku njerëzit për 3 vite dhe 4 vite. Ne humbë në vullnetin se dikush largohet brenda 5-6 vite, 7 viteve. Ne dëshprohemi për shka këtë dhe këtë dhe këtë. Allahu subhanahu wa ta'ala 40 vite e përgatit Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. 40 vite. Që ajo që duhet të mbanë këtë amanet, Muhammedi alayhi salatu wasalam është vetëm 23 vite, jo më shumë. Jo më shumë. Do të thot edukimi do në merë kohë. Edukimi merë kohë, jo një vjetë, dy vjetë, tre vjetë. 40 vite. Me urdhrun me të mirë dhe me dalë dhe keqe, do në kohë. Me marë dituri, do në kohë. Me eduku dika, do në kohë. Me ekshtu më rrathë. E për nga mirë alai salatu wa salam, 40 vite e ruan Allahun subhanahu wa ta'ala, e dukon Allahun subhanahu wa ta'ala, pas 40 viteve i ven wahji, i ven shpavja Rasulullahit sallallahu alaihi wa salam. Për këtë arsi, Allah së të ndashëm, ne duhet të përgaditmi vetën ton që të edukohimi, me vite, jo 2 vite, 3 muj, e 5 muj, se me 5 muj mendojnë na peleshka i na bon, me 3-4 vite mendojna se kina mbrin qjell, jo Allah e së ndërshëm, të marmi mësim prej pejgamberit alayhi salatu wasalam,
40 vite edukim, pas 40 vite vjen shpallja, kur vjen shpallja, pasaj 23 vite, Resulullah sallallahu alaihi wasallam nuk pushon. Dhe çka i tha Khadijës radhiyallahu anha, kur i tha ajo, pusho pak ja Resulullah. Dëshon Allah së dëshëm, si t'jemi gjallë, në khutbet arshme, lusë Allah subhanahu wa ta'ala që Allahu të në mëson në prejetës e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, lusë Allah subhanahu wa ta'ala që Allahu të në e pastron zemrat tona për çdo smuje, lusë Allah subhanahu wa ta'ala që Allahu të ndihmon musliman me kudo që janë, kanë të forcon dhe me fitore sa më shpejt të gëzon, ato cilë kanë drujet, Allahu shihet dhe të pranon, ato cilë janë me plagë, Allahu sa më shpejt të shëron, ato cilë janë gjallë, Allahu prej kurthave të kurtarve, Allahu të mbron, lusëmi Allah subhanahu wa ta'ala që Allahu gjithve neve në xhenet të firdaus na bashkon, wa aqimu salat. Allahu, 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 Allahu.